disa ditë para ngjarjes. Po ashtu më pas, kemi identifikuar edhe pajisjen, apo thënë më shkurt, aparatin telefonik, prej cilën është lëshuar komunikata për marrjen e përgjegjësisë dhe për paraqitjen e sulmeve të tjera. Në fazën e hetimeve kemi arritur të identifikojmë të gjithë përdorësit e këtij aparati telefonik, duke përfshirë për dy përdorësit e fundit. Sipas hetimeve të shtyruar, gjithmonë bazuar në kodin e procedurës penale dhe me urdhëresa nga gjykata kompetente, është arritur të identifikohet personi i fundit që kishte pas në posedim aparatin telefonik deri në datën 5 gusht të këtij viti, që do të thotë deri në ditën kur është përdorur ky aparat për të lëshuar komunikata. Po ashtu, pas intervistimit në objektet tona, personi kishte deklaruar se po atë ditë në mëngjes kishte shit telefonin tek ndeshja ambulant. Është arritur të identifikohet shitja ambulant dhe pas identifikimit dhe pas intervistimit në falën e tij, kishte konfirmuar storën e treguar nga dëshmitari se kishte blerë aparatin telefonik po atë ditë dhe se kishte shitur aparatin telefonik po atë ditë. Gjatë komunikimeve të më të tjeshme, është arritur që të identifikohet personi i dyshëm i cili kishte blerë aparatin telefonik. Kishte arritur të identifikohet lëvizjen që kishte bërë dhe që nga momenti kur kishte blerë aparatin telefonik e deri tek momenti dhe lokacioni nga ku është lëshuar komunikata për ne. Flas për komunikatën për marrjen e përgjegjësisë. Kjo është paraqitur edhe përmes prezantimit në PowerPoint, ku përveç tjerash shihen gjitha lëvizjet e personit të dyshëm, që nga momenti qytet dhe disa orë para momentit të blerjes së aparatit telefonik dhe deri te momenti kur është lëshuar komunikata dhe kur janë zhdukur çunat e aparatit telefonik. Do thotë, në anën tjetër, në pistën tjetër, kemi intervistuar pronarët e fundit të motorit dhe kemi vërtetuar se motori ishte shitur në banë. Në anën tjetër, kemi intervistuar pronarët e fundit të motorit dhe kemi vërtetuar se motori është shitur me datën 17 korrekt të vitit 2018. Përmes zbatimit të masave të fshehta, kemi arritur të identifikojmë persona që kishin kontaktuar pronarën e motorit, kontakt përmes pajisjeve elektronike, dhe të cilët më pas e kishin blerë motorin, dhe po ashtu të cilët janë të dyshuar si pjesëmarrës edhe në ekzekutimin e sulmit. Gjitha këto dëshmi, fakte, po edhe shumë të tjera, cilat për shkak të timeve nuk mund të përditur asot, janë përcjellura me prova fizike, me foto, me video, me deklarata të dëshmitarëve, si dhe me fakte të tjera të siguruara përmes hetimeve të fshehta. Po ashtu është arritur që të identifikohen të gjitha lëvizjet e motorit të dyshëm dhe personave të dyshëm në natën kritike të sulmit. Në pjesë të ndryshme të qytetit Prishtinës, në momentin kur në motor ka qenë vetëm një person dhe kur shihet arma e përdoruar që ai e ka me vete, në momentin dhe në këndin ku është marrë personi i dytë, për shkrimin e rrugës që e kanë bërë deri te vendi i ngjarjes, dhe më pas rrugën që kanë përshkruar deri te momenti tjetër ku edhe është gjetur motorin me qëllimin që mos të lihet në një gjumë, e cila do të mund të çonte policinë e Kosovës në identifikimin e tyre. Do të thotë pas grumbullimit të gjitha këtyre provave fizike, kemi ardhur në përfundim
se personat e arrestuar, duke vepruar në grup, me role të mëdha, kanë organizu, planifiku dhe kanë ekzekutu sulmen ndaj programit të politikës së Kosovës. Dhe atë, fillimisht, duke hapur emailin përmes të cilit është kështu komunikata disa ditë më parë, duke blerë motorin me datën 17 korrekt, duke ekzekutuar sulmin me datë 4 gusht dhe duke dërguar emailin për marrjen e policisë me datën 5 gusht 2018. Prandaj ne si drejtori kundër terrorizmit, pas vlerës dhe analizimit të gjithë atyre provave, me datën 29 gusht 2016, kemi dorëzuar kallëzimin penal në Prokurorisë Speciale të Republikës së Kosovës dhe me kërkesë të prokurorit të kësaj prokurorine është lëshuar urdhri nga gjykatës së gjykatës kompetente dhe ne kemi zhvilluar operacionin me çfarë kemi mbastisur shtëpi tyre 6 personave të arrestuar, se dhe një lokacion i cili ka qenë në përdorim nga ana e tyre. Me këtë rast, 6 persona të dyshëm janë arrestuar, nuk kanë deklaruar asgjë për policinë, nuk kanë planuar krimin dhe ata tani tutje do të shkëtojnë rastin dhe do të marrin vendimin. Po ashtu vjen theksor se në bazë analizave tona të deri tashme, ky rast është planifikuar, është organizuar dhe është ekzekutuar në mënyrë shumë të sofistikuar, duke bërë shkëputje në mes gjitha elementeve që mund të ndërlidhen veprimet apo personat të caktuar. Megjithatë, bazuar në hetimet inkluzive dhe në punën që është bërë, është arrit të identifikohet grupi dhe është arrit të zbardhë këta në gjallë. Lidhur me arrestimet dhe operacionin, dëshiroj të theksoj se drejtoria kundër terrorizmit, në momentin kur është konsideruar se ka prova të mjaftueshme për të arrestuar të dyshimin, ka paraqitur kërkesën para gjykatës dhe me urdhër të gjykatës ka zhvilluar operacionin me qëllim të parandalimit të sulmeve të tjera të mëndshme. Dhe kjo nuk do të thotë që hetimet kanë përfunduar. Hetimet janë duke vazhduar në kurse, në drejtim të identifikimit edhe të personave të tjerë që potencialisht kanë mund të jenë të përfshirë në rast. Unë si drejtori të KT-s dëshiroj që të falenderoj zyrtarët e Policisë së Kosovës, jo vetëm drejtorisë kundër terrorizmit, por njësive dhe departamenteve të ndryshme të Policisë së Kosovës që kanë punuar me përkushtim, kanë bashkëpunuar edhe me këtë rast, në gjitha rastet tjera me Policinë e Kosovës dhe kanë punëtuar një kontribut që mund të quajë aktivitet. Me kaq, unë e përmbyll këtë konferencë, ju falenderoj për pjesëmarrjen, ose keni të bëni pyetje, mund ta bëni. Vetëm një sekondë. Ju lutem, kur thotë që keni pyetje, prezantohuni dhe mundeni të vazhdoni pyetjen e tuaj. Faleminderit për pyetjen. Faktikisht jo po ja arrestoheni si strategjisë të vendosjes, por ne si Policia e Kosovës dhe si drejtori kundër terrorizmit janë 6 kryes veprës penale dhe ne në asnjë moment, as atëherë, as atë hetimeve, as në kohën e arrestimeve, apo as sot nuk i referohemi si pjesëtar të ndonjë partie të Policisë. Policia ka thënë që ka me jap shpërblim 30.000 euro për personin që jap informacione lidhur me 10.000, më fal, 10.000. Edhe a ka marrë ai kush informacion, a ka marrë ai kush shpërblim lidhur me këtë çështje? 30.000, më falni. 10.000. Faleminderit për pyetjen, është saktë jo 30.000, por në 10.000 euro ka qenë shpërblim për gjithë shtetërorët, se në japin informacione këto që të orientojnë tek kryesit e veprës penale. Por në këtë rast, e gjithë puna është kryer
bazuar në grumbullime dhe mbledhjen e fakteve nga dëshmi fizike, në bazë punës policore dhe në bazë të aktiviteteve që janë të përcaktuara në kodin e procedurës penale përmes masave të shkendta. Qytetarët kanë dhënë kontribut gjithësor që ka qenë jo pak i vlefshëm dhe procedurat e tjera do të kenë praktikisht të rrjedhë. Gjithave të aktiv për privat, shumë të rësime të tërë, shumë të rësime të rrjedhë të ka të një të redaktiv. A ka punu në ti se policisë, a mund në shumë në nësien personat e një që kanë shumë të vërbune dhe basën e kuvendit e veteratëve të tërë për të shpjazë të rrjedhë të një. Ne nuk udhëheqemi nga hipoteza. Nuk mund ta konfirmojmë se ka qenë primeri i ne. Ne kemi zhvilluar me time për këtë rast. Kemi arritur tek këto rezultate dhe kemi informuar këto time. Ndërsa rastet tjera ende në mendim nuk është shoqë arsyeshme të diskutojmë më tepër për rastet tjera që ata tani në momentin e të apo janë në ndërmarrje. Goran Haxha Kuaner. 6 profile të personat arrestuar që shumë prezentuar nuk kanë ai përgatitje ushtarake policore. A të shohë që ka pas dikush në sus për me zhvilluar një aksion që ta që është sofistik? Ajo që ka deri sot është vitën për publikun, është arrestimet që janë bërë për persona për të ka fakte fizike që kanë qenë të fshijnë në rast. Dhe për këtë jena të proceduar. Për mësova që hakimet nuk kanë përfunduar. Vetëm për fundim të hetimeve do të mund të kemi mundësi që i përgjigjem në këtë. Edhe për telefonin në të dhe po përmjullish. Në përgjigje gazetarëve, ju thash që kemi identifikuar domethënë lëvizjet edhe telefonin prej kujt është dërguar marrë. Por nuk saktësisht domethënë se kujt i përkosë në ato lëvizje ku janë ka përgjigj telefonin. A mund na tregu këto edhe e dyta është sa gjatë ka arrestuar. A mund të dëgjojmë dy persona që kanë qenë në domethënë apo janë vetëm organizatorë. Edhe pyetja e tretë ta janë të lidhur me një parti politike në gjatë aktivistë të lëvizjes së vendosë. A ka dyshime se domethënë që ta kanë bërë vepra nëse kanë bërë individualisht ose si grup i veçantë organizuar apo kanë marrë direktiva prej partisë ose në hierarki apo në puna. Lidhur me pyetjen e parë, praktikisht unë besoj që ishte e qartë edhe ajo që ka më tash është përcjellë edhe me slide ku është parë lëvizjet e personit edhe që e ka dhe, por rekomendohet që ta çu komunikatin, besoj që jenë në ide ku s'ke mujtë me Në slide të shohim se do të rajë po me konfirmu që personi i cili është i është një ndër persona, 6 persona të arrestuar. Sa i përket pyetjes tjetër, unë edhe herë të shënësorë, ne jemi të prirë të shkojmë nga fakte, nga personave që besojmë që kanë, ose kemi dëshmi të mjaftë në dyshim të bazuar, se kanë kryer vepra penale. Nuk mund të lidhen me pas në ndonjë subjekt politik. Nuk është vetëm një simptom. Si ajo është me identifikuar këtë personale, me ndërë prova të fakte, me prezentuar ato parametra, dhe kjo është ajo që ka bënë në policia e Kosovës. Analiza të tjera nuk janë pjesë të punës së policisë së Kosovës, nuk do të keqë policinë e Kosovës në kryen e vetë. Nëse pajtoni të gjithë, edhe të shnikën në pyetje. Okej. Djetë për lëvizjet në vendosje ka pas akuza për pjesëtarët e njësisë QI për lidhje me pjesëtarët politikës edhe lidhje me kandidatë për deputet prej Partisë Demokratike. Cili është komenti juaj për këto akuza publike të Partisë Demokratike të Kosovës? E dyta është pjesëtarët e këtij grupi janë anëtarë të vetëvendosjes edhe kanë zyra në Partinë Vetëvendosje. A planifikoni me kry bastisje edhe në ato zyra dhe a është pa nevojshme me u bastis zyrat e tyre në brenda
partisë. Edhe treta, prej njerëzve që po përshkruan motocikletën që kanë në vizë, a e keni identifikuar se prej të arrestuar janë persona që e vëzhisin motocikletën apo keni vetëm fakte se kush e ka ble motocikletën dhe tutje është vetëm një lidhje logjike asaj që ka ndodhur. Nëse më shumë shpejt. Ka pas akuza për vendosjes për Faktikisht në si polici nuk i komentojnë deklaratët e partive politike, cilat do të shohë ajo, por më një siguru në integritetin edhe në profesionalizmin se cilët pjesëtar policisë Kosovës që punon në drejtërimin kundër terrorizmit. Kosova është një vend i vogël, ne gjithë kemi familjarë që mund të kenë ose simpatizant ose pjesëtar të një partije politike, edhe kjo nuk besoj që është relevante të diskutohet me punën që ne e bëjmë. Megjithatë, duke marrë parasysh profesionalizmin, punën, angazhimin që e kanë bërë dhe pjesëtarët e policës kundër terrorizmit në policinë e Kosovës. Jo vetëm këtë rast, por në shumë raste të tjera kanë dëshmuar që kanë kredibilitet, kanë dëshmuar që e kryejnë punën në mënyrë profesionale, që u peshen për parimeve më shumë ndosha, prandaj jo vetëm një partije politike, por kisha bërë apel gjitha partive politike që problemet e tyre politike të zgjedhin në debatin e tyre, ndërsa policia e Kosovës ta lejojnë ta kryejnë punën e vetë në mënyrë të pavarur, ta lejojnë të kryejnë punën e vetë në mënyrë profesionale, dhe të mos komentojnë pjesëtarët e policisë së Kosovës, cilët nuk janë në vërazë tjetër të vetë të kryejnë punën e vetë. Madje, mund të që ka pas kërkesë, edhe nga Komisioni Parlamentar për Siguri, ku përfshihen gjithë partitë politike që janë pjesë e parlamentit, që policia të kryejë punën e vetë dhe të arrestoj personat të ndryshëm. Pikërisht këto e ka pasur policia e Kosovës. Policia e Kosovës nuk e ka lidhur asnjë direkt me asnjë organizacion apo me asnjë organizacion. Kjo duhet mirë parasysh në partitë politike. Policia ka kryer punën, policia ka dorëzu është çështje e gjithë për me dorëzu punën, profesionalizmin, metodologjin që e ka përdorur policia e Kosovës për të rezultate. Besoj që kish pas kohë një fushë edhe për të tjerë, kështu që konferencën në shkollë nuk vetë për politik. Pastisën e mundshme në zyrët të vendosjes ku kam punu në pjesën time mjetme, edhe çështjen e nëse keni fakte që personat të cilat janë motocikletë gjatë lëvizjes janë personat të tërë kanë ble motor. Unë besoj e potencova deri tash. Policia nuk protejon nga hipotezat e krijuara qoftë nga analistë politik, qoftë nga policistë apo nga tjerë. Policia nuk është duke jetu ndonjë subjekt politik. Policia është duke jetu individët që kanë qenë të fshirë hyrjen e rretave penale, dhe policia reagon dhe vepron vetëm atëherë kur ekziston dyshimi i arsyeshëm se në një lokacion apo nga individ të caktuar është hyrje penale. Përndryshe policia nuk punon bazë hipotezave të mundshme që mund të ngritet nga kultura e Kosovës. Sa të këtë involvimet, unë besoj që hetimet janë në një fazë shumë të rëndësishme. Personat se ka rënë herët janë arrestu në dyshimin se kanë planifiku, organizu edhe ekzekutu sulmin. Kjo nuk do të thotë që nuk ka dhe persona tjerë të përfshirë, mirë po besoj që në faza tjera do të bëjmë të ditëra që ta përfaqësojmë. Faleminderit. Jam shkurt apo? A është provu që ndonjë prej anëve të marra në bastisje është përdorur gjatë sulmit, pasi sot gjithë brenda atyre që i kanë bastis, thonë që armët janë pronë me tyre. A është provu që është përdorur ndonjëra prej tyre në sulm? Unë besoj që që të dimë që policia e Kosovës është shumë e hapur ndaj gazetarëve, duke i ofruar akses në të gjitha vendet e ngjarjes në botë. Unë jam i sigurt që gjithë gazetarët e keni parë vendet e ngjarjes dhe e keni parë që në këtë rast sulmi me RPG është ndodhur nga një lokacion i caktuar, edhe pjesë të mbetura të armës kanë ndërtuar në vendin e ngjarjes. Unë sot nuk
ka konfisku armën me cilën është ty sumi. Po jo në shtëpinë e tyre, sepse arma ka qenë të në gjatë. Arma ka qenë për një përdorim, dhe ne nuk kemi pretenduar se lokacionet e tyre për të qenë armën, e kështë da është përdorim, ose që arma ka qenë në vend gjatë. Kjo pyetje është ngrit edhe djetë sa arë prej gazetarë. Është qetësues fakti që në çdo pastisi e bën, për çfarë do arsye të shohësh ato bazun, dyshimin e bazun, të gjendet një arsenal aq i madh në shtëpinë e tyre. Kjo është qetësuese jo vetëm për neve si polici, por është qetësuese besoj për gjithë shoqërinë në Kosovë. Prandaj, ose dini armës konsiderohet